Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ju ftoj që të bëni subscribe kanalin tim për më shumë rrëfime. Rrëfimi për sot është si e humba macën time Koko. Unë kisha një maçok të vogël që e quaja Koko. Ai nuk ishte thjesht një kafshë shtëpiake. Ai ishte shoku im më i ngushtë. Shoqëruesi im i heshtur, në ditët kur bota dukej e zymtë. Çdo mëngjes Koko më priste pranë dritares, me sytë e tij të mëdhenj dhe të butë, si të donte të më thoshte, Mirëmëngjesi. Sot do të jetë një ditë e bukur. Dhe çdo natë ai flinte pranë këmbëve të mia, duke më dhënë ndjenjën më të bukur të qetësisë, atë ndjesi që vetëm një mik i vërtetë mund të ta japë. Koko kishte një mënyrë të veçantë për të bërë çdo ditë më të lehtë. Një lojë e vogël, një përkëdhelje e butë, një dashuri pa fjalë, por që ndjehej në çdo frymëmarrje, në çdo vështrim. Por një ditë Koko u zhduk. Dera ishte mbyllur, por ai nuk ishte më aty. E kërkova në çdo cep të rrugës, thirra emrin e tij, por heshtja ishte përgjigja e vetme. Zemra ime u mbush me boshllëk dhe dhimbje. Ishte e pamundur të besoja se nuk do ta shikoja më, se nuk do t'i ndjeja më ato puthra të vogla që më sjellnin qetësi dhe dashuri. Ditët kalonin dhe ndjenja e mungesës vetëm rritej, por ndërsa dhimbja më mbulonte, fillova të kujtoj momentet e bukura që i ndamë bashkë. Lojërat, qetësinë, sytë e tij të butë, çdo kujtim ishte si një copëz drite që më bënte të qeshja dhe të qaja në të njëjtën kohë. Në fund mësova diçka të rëndësishme, dashuria nuk zhduket kurrë, edhe kur ata që duam nuk janë më pranë nesh. Kujtimet dhe dashuria që kemi ndarë mbeten. Koko mund të jetë larg, por një pjesë e tij do të mbetet gjithmonë me mua, në çdo mëngjes që zbardh, në çdo qetësi të natës, në çdo buzëqeshje që ndjej, sepse dashuria e vërtetë nuk mbaron kurrë, ajo jeton në kujtime, në zemra dhe në shpirt. Në qoftë se edhe juve ju ka ndodhë që t'ju humbet macja ose maçoku, na shkruani në koment historinë tuaj.